Tre avion me 218 shtetat shqiptar janë këthyër të mërkurën në Rinas nga vendet e BES ku tentuan të kërkojnë azil. Policia shtetit njoftoi se 88 persona u deportuan nga Gjermania me avion të posaqëm, pasi kishin abuzuar me kërkesat për azil. Ndërsa nga Franca janë këthyër me vullnetin e tyre 130 shqiptar, pasi kërkesat e tyre për azil janë refuzuar. Nuk ka asë një shansë për të fituar azil në vendet e BES. Mos shpërdoroni para dhe kohë, thekson policia e shtetit në një mesajsh drejtuar qytetarëve. Nga anë tjetër, drejtoresha e departamentit të kufirit dhe migracionit Aida Hajnaj tha se së shpeti do të fillojnë në dëshkimi i kompanive private të utimeve që nëzisin këtë fenomen. Policia e shtetit po mbledhë gjithë informacionin e duhur dhe ka filluar investigimet e për kace për të hetuar dhe për të proceduar gjdo organizat dhe gjdo individ që ndikon dhe pregati dokumenta falco ose shtyn shtetasis shqiptar për të marrë rrugën e azilit. Zyrtarja e policis evidentoj se muajt e fundit janë zhvilluar takime me zyrtarët e vendeve të zonët Schengen, me qëllim koordinimin më të mirë të këthimit në dhe të azilkërkuesve nga, nga Shqipëria.